Që ato, atë, Po. ajo tendenca për mu show up në shoqni që I do something for you, For you. A din, e ka kjo shumë. Por, jo me krejt, a? Do më thonë, shumë shpejt mund është me fitu Selinën si shoqe, po tani është pak ma zor me e majtë. Që mburë këtë fjalë e vlerësoj. Gimboa, Përgjithsisht, po, Gimbo. Gimboa, që e kum pa unë, është 100% i sinqert, do më thonë, shka do që e prek, ose lëndohet prej meje, ose prej kujdo këtu, e di që shkon edhe ja thot, o ti haver, qështu qështu është puna, jo qështu qështu, a din? Është i rezervuar në shumicën e rasteve, në disa aspekte që këto, do më thonë, ky mendon që nuk i interesojnë edhe nuk merret me atë punë tani që pff, nuk i hin punë që me korrigju dikan, se si i ndikon ku gjok tina, apo kupton? E kum pa që është tip i shoqnueshëm shumë, ka qef me pas mirë me krejt, pavarësisht që do s'ja meritojnë shoqëninë, do ja meritojnë asi, ky krejt ja jep hapësirën, po në momentin që ja dëshmon të kundërtën, unë menoj që Gimbo nuk jep shans të dyta, në bazë të karakterit që ka. Është introvert pak, po me empati, me kështu, me socializim është shumë ekstrovert. Thanks. E Luani, vlerësoj. e vlerësoj. Unë që ta është shpejtësi, dalë të pini cigare.